Në Maltëzi nisin hetimet ndaj opozitës pro-serbe për dhunën dhe urrëtjen e ushtruar në hapësirat e parlamentit si pasojë e heqjes së imunitetit ndaj dy deputetëve të opozitës, përfshirë dhe kreun e saj. Ndërkohë, prokurori publik i Maltëzi paralajmëroi se ditët e ardhshme dy deputetët e opozitës që u hoq imuniteti do të ndiqen penalisht pasi dyshohet se kanë qenë të përfshirë në një komplot për grushtet gjatë zgjedhjeve parlamentare të 16 tetorit të vitit kaluar. Korrespondenti i Zërit Amerikës, Ali Salaj, njofton. Qeveria në Podgorisë dënoi dhunën në shfaqur në parlament nga deputetët e opozitës pro-serbe dhe fjalorin ofendus që përdorën ndaj deputetëve të koalicionit qeverisës. Qeveria kërkoi nga prokuroria që të bëhet hetimet dhe të merren masa ndaj autorëve të dhunës dhe urrëties nacionale në parlamentin e Maltëzi. Parlamenti malazez votoi të mërkurën për heqjen e imunitetit të dy deputetëve të opozitës, përfshira dhe shefin e saj, për t'i hapër rrugë marrjes e tyre në pyetje nga prokurori publik në kuadër të hetimeve mbi një implikim për rrëzimin e qeverisë. Kryeministri Maltëzi Duško Marković vuri në dukje se për disa përfaqësues politik nuk vlen as ligji dhe as institucionet demokratike, por siç u shprehaj, Maltëzi nuk do të lejoj të cenohen vlerat historike dhe shtetërore të tij. Marković tha se çdo përpjekje për destabilizimin e Maltëzi do t'i kundërvihemi me të gjitha mjetet demokratike të shtetit. Crnoj Gori je potreban mir i stabilnost, regionu je potrebna mir i stabilnost. Marković tha se Maltëzi dhe rajonit i duhet paqja dhe stabiliteti. Për këtë arsye Maltëzi do të bëjë shmosë në rrujtjen e verave historike dhe shtetërore të tij, i tha ai. Pas heqjes e imunitetit për dy deputetët opozitar, ata mund të ndiqen penalisht pasi dyshohen se kanë qenë të përfshirë në një komplot për grushtet dhe për ta vrarë kryeministrin atëherëshëm malazez Milo Djukanovic. Prokurori publik i Maltëzi Milivoje Katniç paralajmëroi se ditëve të ardhshme ish deputetët do të merren në pyetje dhe ndaj tyre do të shqyrtohen masat përkatëse. Maltëzi ka qenë i përfshirë në ngjarjet konspirative në prag të zgjedhjeve parlamentare të 16 tetorit, ku autoritetet policore arrestuan 20 shtetas serb të akuzuar për përgatitje të sulmeve të armatosura kundër institucioneve shtetërore në vend. I ishte kjo një përpjekje gjeneruar nga ana politikës ruse, e cila duke synuar rritjen e ndikimit të saj në Ballkan, në fakt përpiqet të kundërvihet partnerëve ose kundërshtarëve në perëndim, theksoi Podgorica zyrtare. Ndërkohë, grupi i shtetasve serb që u arrestua me 16 tetor e kanë nënshtruar marrëveshjen mbi pranimin e fajësisë, ndërsa ish shefit të gjandarmerisë serbe Bratislav Dikić e pret gjykimi. Partit opozitare kanë theksuar se grushteti dyshuar është fabrikuar dhe kanë akuzuar kryeministrin në largim Milo Djukanovic se po shfrytëzon shërbimet e sigurimit për të ruajtur dominimin e tij mbi Malin e Zi. Për Zërin Amerikës nga Podgorica, Ali Salaj.